Du får till det så att du Niko. Kemia. Kemia. Mirë se ardhë shes. Ja zonë një këtë vejnë. Hajde të vëllë. Roha është prej Frejzojit. Rahim Uksmojti. Është edhe këngëtar, edhe instrumentist. Ju ka po të kojtë kur për nini këto i lahite, kongët edhe më shme këto. E, tha, tja u bidë do kongë të eja, tja u kënoj. Ta shojmë ta për kojnë për një ma, a për ma hitë. Për në ryshe Roha është babi tre fëmijëve, po, i martu. Është ish ushtari i UÇK-s, më thonë ka dhënë edhe kontributin e vet për luftë. Nisja me dishka rohë e mas nej të knua të bo mada. Se di me s'ka ka bash ha, se... A për do, ka bëj këngëtori, e gjoni e gjoni dhe honë. E i gjoni e do këngëtori që nuk bojnë kështu, bo honë e bojnë... Bash sot, dhe. Kush? Bëgët një vetë. Ishin pak emocionit të cilat do të kalojnë së shpejti, po.
Sa për mundëzej pa sa është ideja. Shkanton shumë. Ka dalë, ta. Ba, ka zonin shumë. Shumë familjarë, shumë shumë. Është një kombinim tash për i këngëtarëve që i njëni mes kërgungun, mes Dullit edhe të Mentor Kurtishit. E kënon çdo zhanër të muzikës, edhe popullore, edhe folklorike, edhe jahut, edhe baladat edhe tëna. Është instrumentist edhe i sharkis, po edhe i sazit. Do t'ja bje edhe sazin në herë. Për qef kështu. A do përshan këtë që nga konkurent? Se të në herë? Në herë kështu. Ja ke qëllu. Suksese ti temi, do më thonë. Që ti shëqesh? Po rrenë. Po të bojnë banorë. Zerën është dhe sot. Thash në herë, sepse po marë për sipër, po mja ndrejsh karrierën. Jo mja ndrejsh, po mja fillu karrierën. Se kjo ka kënu më ti, po së është marë me muzikë profesionalisht. Dhe zoni tim ka bërë qashë shumë për shtype që... Ja, po të vindë të të ishte e me pritë të vërtetë, sepse ja plenë. Një zaj bukur, do nga për të pëndjeshim i mirë. Ditë për ditë, datë për natë. A, që arrin ju me binë me bo banurë, që është të sa. Edhe i kongi, hera dyje, mas në i bojë më dhe. Që për muzitë këna bu. Shka me gjithë. Gjithçka live. Në Itali thojnë dal vivo. Çojnë pe çit mirë aty. Po. Çe të pëlqen drejt. Nuk ta fej atë ishtin se. Se pa fshe po kanë qef me të pas banor. Si do që të jetë, unë jam vesh një kontakt. Një mësafer. Një mësafer.
që ata Skënderbeu. Ha? Gjithmonë. Dash Zhilonin, a shka? Kush ke që e fundit? Skënderbeu që e patëm ato. Që Gjiloni, a që... Gjiloni, po. A Gjiloni, a Gjiloni. Gjiloni, po. Një Gjakovë, si dhe një pak më ashtu. Në Gjakovë, po, Gjiloni. Të dhe Gjiloni, ka Gjiloni. A po. Fjolla ke, me knua një me pushu pak, po si do qëftë. Jo, jo, tash edhe ja dyja, tri mas ne bojmë la. Ne se dhe tash. Jo, po me pushu shkën shpi, po shatë. Çaja se është një gjysë, të tështë. A ma të forë të të nashka? Jo, mirë kjo ka po, thash. Qa dhe, thuje. A ti qesëm edhe ka të lukë po gjysë me 5. Një jasë qaja është ose në gjysë, ati jasë qaja, gjysë qoj, du të mi thonë. Gjysë qaj. Gjysë me 5. Po pijet të qësë një tjetër. Po, pas po mlonë me pijo. Hajta ne bënë edhe instrumentolin e Shami Kuqës. Me qipteni. Se që e gjonëm, e nisi pak, e nisi pak, e sa të të dinë. E nisi pak, e nisi pidim pak, e kisha të rritë, e nga me mësu. Qusë. Bojmë bëndaj muhabetën e sëna, kini ora, kini mila, kini... Ka vakë për muhabet. Na, për muhabet janë këta, ne jena për me të nuë. Bregut detit O
sot njojshin moj nonen, disa të ndojshin. O, ka një letër moj nonvi, lajme qojshin. O, ka një letër moj nonvi, lajme qojshin. Yeah.